Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinë nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Ditët e fundit, por jo vetëm, rastet e dhunës në familje kanë qenë të shumta. Më shpesh janë raportuar rastet të dhunimit të grave, por nuk mungojnë as ato të dhunimit të prindërve nga vetë fëmijët e tyre. Rastet të tilla raportohen pranë policisë së shtetit dhe ndiqen penalisht nën akuzën e ushtrimit të dhunës, por fakti se ato përsëriten shpesh dhe veçanërisht kohët e fundit është tregues se shoqëria jonë në këtë pikë ka nevojë për shumë më tepër se sa vetëm policë dhe gjykatës. Nëse të gjithë personat të cilët akuzohen për ushtrim dhune në familje do të futeshin në burg, me siguri që burgjet tona nuk do të kishin vend. Por realiteti ka treguar se burgjet kanë pasur vend për dikë që ndërton një gard paleje, apo për dikë tjetër që ka disa fatura energji elektrike pa paguar. Ndërkohë, ligji nuk vepron me gjithë forcën e tij për një nga dukuritë më të rënda të shoqërisë, që për hir të së vërtetës, kohët e fundit është bërë shumë e pranishme. Rastet e dhunës në familje që raportohen pranë policisë së shtetit në Durrës rezultojnë me nxjerrjen e urdhrave të mbrojtjes që nuk janë gjë tjetër veç një cop letër që i dorëzohet dhënuesit për t'i thënë që të mos i afrohet viktimës së tij. Por paradoksi qëndron në faktin se bashkë me atë cop letër, dhënuesi është i lirë të shkojë në shtëpi, atje ku gjendet edhe viktima që e paditi. Merret me mend se çfarë ndodh në të tilla raste. Vetëm gjatë 48 orëve të fundit, pranë drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës janë denoncuar disa raste të dhunës së ushtruar nga burri ndaj gruas, madje edhe nga fëmijët ndaj prindërve. Dhënuesit janë njohur me akuzën dhe ndiqen penalisht në gjendje të lirë. Por për tej kësaj anë të fenomenit, që ka të bëjë me policinë dhe gjykatat, pak flitet dhe veprohet për anën tjetër, ato të shkaqeve që kanë sjellë këtë fenomen. Në të shumtën e rasteve është situata ekonomike ajo që sjell dhunë në familje, psikologjike dhe fizike. Dhe kohët e fundit, situata ekonomike e vendit është në përkeqësim të vazhdueshëm. Papunësia një veç rritje. Në Durrës, para disa vitesh, papunësia ishte 12%, ndërsa sot është 16%. Në grupmoshën 16 deri në 34 vjeç, papunësia është 30%, duke u rritur me 2% më shumë se sa viti i kaluar. Dhuna në familje është një fenomen i pranishëm kudo, por në Durrës, kohët e fundit është shtuar ndjeshëm. Nuk ka ditë që të mos raportohen raste të lëshimit të urdhrave të mbrojtjes, por nuk është vetëm dhuna e shtetit që e zgjidh këtë fenomen. Duhet edhe prania e shtetit në shumë aspekte të tjera të jetës së shoqërisë. Nën moton teoria nëpërmjet eksperimentit, 23 shkolla publike dhe jo publike të Durrësit kanë marrë pjesë me nxënësit e tyre më të dalluar në konkursin e eksperimentit më të mirë në shkencat e fizikës dhe të kimisë. Në fund, një juri e specializuar do të shpallë edhe fituesit e garës. Me anë të këtij konkursi, Qendra Kulturore e Fëmijëve në Durrës ka çelur siparin e aktiviteteve në lëndët eksakte, aktivitete këto që do të vazhdojnë me përzgjedhjen e nxënësve pjesëmarrës në Olimpiadat e Matematikës. Teoria nëpërmjet eksperimentimit. Kështu quhet aktiviteti i cili ka mbledhur rreth tij nxënës të shkollave nëntëvjeçare, të dalluar dhe të përkushtuar në shkencat eksakte të fizikës dhe të kimisë. Në Durrës, pranë qendrës kulturore të fëmijëve ka nisur kështu konkursi, ku shkollat publike dhe jo publike të qytetit kanë nisur të garojnë për eksperimentin më të mirë në shkencat e fizikës dhe të kimisë. Thashë nisi pari aktivitetet të sektorit shkencor për faktin se ne jemi në fazën përzgjedhëse të elementeve të matematikës për dy olimpiada të rëndësishme që Ministria e Arsimit qysh në fillim të vitit ka ngarkuar Qendrën Kulturore të Fëmijëve të Durrësit në shkallë kombëtare për organizimin e tyre. E para është Olimpiada e Matematikës Dela Matematika Kongro 2015 që zhvillohet në Itali. Është një olimpiadë europiane. Ne marrim pjesë për 5 vit radhazi në të. Kemi regjistruar 93 nxënës dhe presim në 15 mars të bëjmë fazën tjetër, fazën e parë. Ndërkohë kemi dhe olimpiadën mbarë shqiptare me nxënësit e klasave 4 deri tek e 8, sepse e 9-ta është e Ministrisë së Arsimit, e cila është në Maqedoni dhe zhvillohet këtë vit për të 20-ën herë radhazi. Në garë, përfitimin e këtij konkursi janë 23 shkolla të Durrësit, ku secila prej tyre ka konkuruar me dy eksperimentet më të mira. Në fund të aktivitetit, një juri e specializuar dhe shpallë edhe fituesit. Ndërkohë, rezultatet do të ndikojnë edhe në përzgjedhjen e nxënësve për Olimpiadat e Matematikës dhe të Fizikës që pritën të zhvillohen gjatë këtij viti.
Do të vijojmë me një informacion nga sporti. Pallati I Sportit Ramazan Jala ka pritur ndeshjen e radhës në basketbol për meshkuj, ato mes Teutës dhe Studentit. Ndeshja u fitua me merit nga djemtë e Durrësit, të cilët në këtë mënyrë vijojnë të ruajnë kreun e tabelës së renditjes. Ndeshja ndaj Studentit ishte shumë e rëndësishme për Teutën, pasi ekipi I kryeqytetas mbetet rivali kryesor I Dursagëve. Pas një loje të fortë dhe me rivalitet, Teuta mbylli ndeshjen me rezultatin 57-41. Ekipi I Teutës në basketbol për meshkuj ka triumfuar ndaj Studentit në ndeshjen e vlefshme për kategorinë e parë të kampionatit kombëtar të basketbollit. Teuta arriti të fitojë me merit ndeshjen e luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Jala në Durrës me rezultatin 57-41. Ndeshja nisi e mirë dhe e shpejtë dhe në minutat e para ajo ishte e ekuilibruar, por me njëherë u duk qartë e përsia e djemve të Durrësit, të cilët morën nën kontroll lojën dhe ruajtën avantazhin gjatë gjithësaj. Dy periodat e para u mbyllën me rezultatin 26-16 për Teutën. Ndërkohë, edhe në dy periodat e pjesës së dytë, Teuta nuk I la terren ekipit kundërshtar duke mos e lënë atë të dalë në lojën e vet normale. Teuta u tregua veçanërisht efikase në mbrojtje, duke mos I lënë hapësira për gjuajtje lojtarëve të Studentit, ndërkohë që edhe në sulm dhe kundërsulm ishte e shpejtë dhe efektive në shpërndarjen e topit. Teuta dhe Studenti para kësaj ndeshje ndanin kreun e tabelës me nga 13 pikë. Duke qenë kjo një dëshmi e qartë e rëndësisë së kësaj ndeshje për objektivat që Teuta ka për këtë sezon. Djemtë e Durrësit synojnë që sezonin e ardhshëm të ngjiten në ligën superiore për të qenë kështu pjesë e elitës së basketbollit shqiptar. Trajneri I Teutës Bekim Abrazhda u shpreh I kënaqur me rezultatin e arritur, ndërkohë që falenderoi edhe sportdashit që kishin mbushur shkallët e pallatit të sportit. Nga ana tjetër, trajneri I Studentit Henri Moja përgëzoi Teutën për përgatitjen e lartë dhe rezultatin që arriti. Jam I kënaqur për këtë fitore. Domethënë vjen një fitore mbas edhe ndeshjes me Elbasanin në Elbasan. Këto ishin dy pretendentët të luftës direkte për vendin e parë këtë kampionat. Loja ishte e bukur me rivalitet, herëherë afroheshin me pikë, por ditëm ta mbajmë lojën në mënyrën më të mirë edhe dolëm në fitore. Duhet të falenderoj jashtëmase këto djemë që luajtën sot, duhet të falenderoj jashtëmase edhe këtë publik mrekullueshëm. Kemi përgatitur kundër mbrojtje zonë, sepse Teuta na ka mbrojtur edhe dy ndeshjet e mëparshme zonë, një kemi fituar ne, një Teuta, por ne nuk ishim të sakt në gjuajtje, sidomos në gjuajtje për 3 pikë, kishim një përqindje shumë të ulët, sidomos tek lojtarët kryesorë që unë sot prisje që ata do jepnin një zhvillim ndeshjes. Kjo nuk ndodhi, plus që Teuta, unë kam thënë dhe fazën e parë, ka një përgatitje mjaft mirë, dhe ka një trajner shumë të mirë. Ju në Durrës duhet ta vlerësoni këtë trajner. Duke u përqendruar në ndeshjet e ardhshme, Abrazhda u shpreh se ato janë të gjitha të rëndësishme, ndërkohë që Moja shpreson të bëjë ndryshimin në ndeshjen e kthimit në Tiranë. Absolutisht çdo ndeshje që do të vijë rradhës është decisive. Çdo ndeshje ne duhet ta vlerësojmë maksimalisht. Besoj se Elbasani me humbjen që bëri para një jave me Teutën u largua pak nga ne dhe nga Teuta. Është dhe një ndeshje në Tiranë që në bazë të pika varazhit në fund do ndaj vendin e parë. Gjithmonë duke shpresuar që ta fitojmë ne. Ndeshja ndaj Studentit ishte padyshim ndeshja më e mirë që ka luajtur Teuta deri tani. Rezultatet pozitive të djemve kanë sjellë edhe rritjen e pranisë së tifozërisë në shkallët e Pallatit të Sportit në Durrës. Aktualisht Teuta kryeson tabelën me 14 pikë e ndjekur nga Studenti me 13. Të nderuar teleshikues, në përfundim të edicionit të lajmeve të orës 16, ju do të keni mundësi ta ndiqni të plotë këtë ndeshje të luajtur mbrëmë në Pallatin e Sportit Ramazan Jala. Partia Demokratike e konsideron situatën e krimit në vend si shumë të rëndë. Nga Selia Blu, sekretari I përgjithshëm Arben Ristani, denoncoi rastet e dhunës që efektiv të policisë së shtetit kanë ushtruar ndaj qytetarëve në Korçë dhe në Kavaj. Në të njëjtën kohë, Ristani tha se policia e shtetit nuk ka kapur asnjë prej personave që kanë grabitur në disa biznese private gjatë 10 ditëve të fundit. Ka dalë qartë në sytë e mbar opinionit publik se kush janë prioritetet kryesore të policisë së shtetit, akuzoi Ristani në deklaratën e tij për mediat. Ka dalë qartë në sytë e mbarë opinionit publik se kush janë prioritetet kryesore të policisë së shtetit. Nga njëra anë është dhuna primitive ndaj qytetarëve të pamundur, në rrugën e komisariate
e nga ana tjetër është përfshirja e saj në trafik droge. Kështu ka deklaruar sot nga Selia Blu, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Arbenëristani. Ai ka akuzuar policinë e shtetit për dhunën e ushtruar ndaj qytetarëve, ndërkohë që ka shtuar se ajo ka bërë paqe me krimin. Rastet e rrahjes brutale në Kavaj dhe në Korç, të zbuluara falë dëshmitarëve në këto skena në mes të ditës, nuk janë episodike, por janë dëshmi e raportit që ka krijuar policia e shtetit me qytetarët. Janë dëshmi e sjelljes së saj të dhunshme e të paligjshme që shkel me këmbë qytetarët, ka thënë Ristani. Policia po shtëron një të ri duke e rrahur në mes të qytetit të Korçës, vetëm se kishte gërvishur makinën e nëndritorit të policisë. Nga ana tjetër, maskat po godasin çdo ditë, duke e kthyer grabitjen me armë në një ritual. Deputeti dhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike ka vijuar më tej duke shtuar se familjarët tregojnë se i afërmi i tyre është goditur nga policia dhe në spital ku ishte për mjekim. Policia dhunon barbarisht një të ri në Kavaj duke e goditur me shkelë në fytyrë teksa mbahet i lidhur, ndërkohë që oficerët e forcave operacionale dhe shefat e tyre janë të përfshirë në trafik kokaine dhe heroine. Kjo është e kundërta e policisë që i duhet vendit. Sot janë shoqëruar me dhunë në komisariat banor të Kamzës që protestojnë se po jetojnë në errësirë prej muajsh për shkak të represionit të qeverisë. Nga ana tjetër, policia ende nuk ka ndaluar asnjë prej grabitësve të 10 ditëve të fundit, të bankës, të biznesit autostrad, të grabitjes në Vlorë, të grabitjes në Shkodër, në Kamës, të grabitjes në Korçë. Luftë me qytetarët, paqe me kriminalët. Peshku është qelbur nga koka dhe nga koka duhet të nisë largimi i së keqes, ka thënë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike në fund të deklaratës së tij. Partia Demokratike ka reaguar lidhur me vetvrasjen e 56 vjeçarit Lazi Nasi, i cili dha fund jetës nga pamundësia për të paguar borxhin e energjisë elektrike. Në një deklaratë për media nga Selia Blu, antarja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Valbona Mezini ka akuzuar operatorin e shpërndarjes së energjisë elektrike si shkaktar të gjitha akteve të dëshpërimit apo të vetflijimit nga ana e qytetarëve, të cilët nuk kanë zgjidhje tjetër veç burgut ose vdekjes. Sipas Mezinit, duke gjetur veten ngushtë mes shumë sëkri për të borxhit dhe problemeve në dokumentacion, qytetari nga Novosela zgjodhi vendimin ekstrem që i kushtoi atij jetën. Një krye familjar 56 vjeçar në Vlorë, Lazi Nasi, babai tre vajzave, i ka dhënë fund jetës pasi oshe e njerëzit e saj e kishin futur në një rrugë pa dalje, duke e mbifaturuar me shuma të papërballueshme për të. Familjarët e viktimës dëshmojnë se ai ishte ankuar disa herë për faturën e pa drejtë, 10 herë më lartë se sa shënonte maci. Vllai i tij, duke folur në media, thotë se zyrtarët e OSHE-s, veç kësaj, po i nxjerrin edhe pengesa të tjera me dokumentacionin. Kryefamiliari po depersonalizoi çdo herë më shumë pasi nuk po gjente zgjidhje në zyrat e OSHE-s, ku punonjësit i tregonin derën pa e trajtuar asnjëherë shqetësimin e tij. Fatura e pa drejtë dhe sjellja arrogante dhe çnjerëzore e OSHE-s ia doli ta kalonte këtë prind në depresion. Dje, përpara se ai të kryente aktin ekstrem të vetflijimit, 56 vjeçari kishte shkuar dhe njëherë, për herë të fundit në zyrat e OSHE-s, por sërisht nuk mori zgjidhje. Partia Demokratike akuzon OSHE-n dhe qeverin për plagën e madhe sociale që po krijojnë. Vetvrasja që shkaktuan dje nuk është e para. Kjo politik i mori jetën edhe të ndjerit Qamil Zela në Lushnje. Pothuaj se çdo ditë raportojnë akte dëshpërimi të qytetarëve përballë kësaj sjellje antihumane të qeverisë dhe OSHE-s, që nuk kanë sy të shohin dhe vesh të dëgjojnë. Ata nuk po ulojnë qytetarëve asnjë zgjidhje tjetër përpos errësirës dhe burgut. Dhe për fat keq, e gjitha kjo po merr edhe jetë njerëzish tashmë. 56 vjeçari u vetflijua, duke lënë një akuzë të fortë e të drejtë për drejtë për Edi Ramën dhe OSHE-n e keqbërësve të tij. Rritja e numrit të vjedhjeve të shtëpive ka rritur edhe frikën mes banorëve të qytetit të Burrelit. Deri tani policia e shtetit nuk ka qenë në gjendje as të zbuloj vjedhjet e kryera dhe as të parandaloj atë.
Kjo ka bërë që vetë banorët të fillojnë të mendohen për marrjen e masave për të garantuar sigurinë e jetës dhe pasurisë së tyre. Vjedhjet e fundit të ndodhura në Burrel dëshmojnë mungesën e plotë të pranisë së shtetit në ndihmë të qytetarëve të vet. Banorët e lagjes së re të qytetit të Burrelit prej ditësh po përballen me një fenomen që si shtona vet ata, është shfaqur kohët e fundit. Një javë më parë një banesë është vjedhur në këtë lagje dhe për dy të tjera ka patur tentativë. Banorët vetësh ndihen të friksuar pasi ky fenomen po rritet çdo ditë. Ata tregojnë momentet që kanë konstatuar tentativën e vjedhjes. Duke nisur nga kjo, ata thonë se që pas asaj nate janë detyruar të bënë roje gjatë gjithë natës jashtë banesës së tyre, nga frika e rikthimit të hajdutëve. Nga ana tjetër, ata i bëjnë apel shtetit që të ndërhyjë sa më parë për gjetjen e autorëve, në mënyrë që të mos ndodhë më ky fenomen. Në intervistat e dhëna për mat televizion, banorët e lagjes së re thonë se dikur linin gjithçka hapur, pasi nuk kishte vjedhje, ndërsa sot ata detyrohen të sigurojnë çdo gjë pasi mund t'ju vidhet nga momenti në moment. Nëse shteti nuk mund t'i gjejë hajdutët, le të merremi ne me të, por të na siguroj që nuk do të ndëshkohemi për atë çfarë do t'ju bëjmë, thon banorët. Ka qenë ora 12:30 një paçerek. Në moment kanë ardhur ke porta, kanë kaput çelçin e portës si jashtë. Në këtë kohë çonë jo zgju e kanë gju, edhe në momentin që kanë gju problemin e hapës detas, ata kanë hekë. Që të më i friksu, po, sepse tani shteti du të bëjë dy gjana, ose hajdutin të atë nëj, ose të napi lejë ne, qytetarëve, të rrimë shpite jëna, nëse mas ne e mënozë diçka, mos në dënëj ne, ose dënëj hajdutin. Nuk e vejmë dyshim policinë që nuk e ka kontrolu, ka kontrolu. Edhe më shpesh bo mirë, parasuje se në imi një lagje e aneksume nga qyteti, se kanë qënë problemet e komunës e problemet e gjithë. Ta një thamë, ma thot me që do të vi dhe të vi të në lagje tonë. Po që se ne, gabici do të vinë, he masere, na do të mori mosat e jonë, do të vinë vetën, sepse do rrujë fëmite e mi, do rrujë pasurin time, gjesën time. U kërë greta mjestë, nërën 5, shkova me hapë atë dorezën e aportës, ato së në kanë hatë, bëshkën po të shelsin. A ne u pas dërën hapt. Ato bëva ka i kanë nështë gjithnatën, ka. Po se di se ka shku në mlaqët tjetëra bile ke këta, ma më përlesha. I kanë mërë marë, se di, se kush jenë. Po pa siguri jo më të ditë me jo, se ku më dalë në mërëm të herë, me elektrik projektor. So e ditë me se vjem mërë që të lëpë, që të vajshë, s'kam tjetër që... Ka vite që rrinë në lagjet re, ka që në 80 në tërë që rrinë. Me thonë drejten, të shi ka fillu një shik vjedhja këtu, sepse patrullat të policisë duhet gjenë, të në lagje. Edhe drita si trash duhet lidhën këtu. E përne kanë ndikon edhe kjo vjedhja në mas të që banë, jo për shpije, për gjanë. Rreth një muaj më parë, drejtues të bashkis Burrel, përfaqësues të komisariatit të policisë matë, kanë zhvilluar një takim me banorë dhe lagjës së re për këtë fenomen. Ndërkohë nga ky takim mësohet se pushteti lokal i Burrelit i ka kërkuar policisë së rendit të vërë në patrullim edhe në lagjen e re, gjë e cila është pranuar nga policia. Qeveria u ka kaluar njësive të pushtetit vendor fondin e nevojshëm për të kryer pagesat e lindjeve. Kuadri ligjor përcakton se nënat pas lindjes kanë të drejtën e përfitimit të një pagese dhurat prej 5.000 lekë të reja, por mungesa e fondeve kishte bërë që kjo pagesë të mos kryej, gjë që kishte sjell edhe akumulimin e borxheve pranë njësive vendore. Në bashkinë e Sarandës deri tani ishin grumbulluar afro 800 kërkesa, të cilat kanë filluar të shlyhen pas zhbllokimit të fondit. Që blokojt fondi i pagesës së lindjeve të fëmijëve, fond ky blokuar në vitin 2009. Janë mbi 800 familje që do të përfitojnë këtë pagesë, e cila mbas verifikimeve të kryera familjeve të përfituese në bashkinë e qytetit, nga sektori financave ka filluar lëvrimi i kësaj pagese. Drejtore financës në këtë bashki, zonja Teuta Stroka, do të na informonte. Atëherë siç e kemi bërë me dije edhe ditë më parë, ka mbritur një fond këtu pranë bashkisë Sarandë për të shpërblyer të gjitha nënat e reja, jo vetëm nënat e reja, po nënat në përgjithësi që lindin fëmijë, sepse kjo i takon çdo fëmijë. Kishim të akumuluar atë gjitha borxhet që nga 2009, nuk kishin ardhur fonde të rregullta, as të plota, dhe kjo ishte një sillte vones në pagesën e këtyre shpërblimeve, se normalisht duhet t'u japni në momentin e lindjes.
Tani ka ardhë fondi I plot, për të gjitha rastet që ne kemi të akumuluara që nga 2009-ta, del këtë fond edhe biletë ska edhe të prica që edhe ato që lindjet që do janë rishtas do t'i përfitojnë këto lek. Është një qik radhë këtu sepse njerëzit duan që t'i marrin gjithë brënda ditës, po ne po vjojmë punën edhe çdo gjë jetë në rregull. Sa është numri I atyre që do t'a përfitojnë? Është të akumuluara është tek 850 edhe çdo ditë shkon ulje sepse ne po I likuidojmë. Ardhja e një fëmije në familje është një mrekulli, është gëzim, është jetë, është lumturi, pasi fëmija është krijesa më pafajshme e një shoqërie. Thirrja një familje në komunën Labinot Mal në zonën e Elbasanit, shtëpia së cilës para pak ditësh u doq plotësisht ka sjell edhe dërgesat e para mendima, po shteti vendor duke bashkëpunuar me Medresen Liria kanë mbledhur ndihma të ndryshme në ushqime dhe orendi shtëpiake për t'ia dorëzuar familjes e cila tani gjendet në mes të katër rrugëve. Stafi pedagogjik I shkollës Liria në Elbasan në bashkëpunim me nxënësit dhe drejtuesit e këtij institucioni shkollor janë solidarizuar dhe bën të mundur mbledhjen e donacioneve për familjen të cilës ju doj shtëpia pak ditë më parë në fshatin Ben në komunën Labinot Mal në Elbasan. Si pasojë një zjarri të rënë aksidentalisht, u shkrumbua plotësisht banesa e shtetasit Petrit Ruçi. Gjendja kritike e familjes Ruçi ndërgjegjësoi drejtuesit e shkollës Liria, të cilët nisën dhe negociatat për mbledhjen e fondeve. Sipas drejtuesve të shkollës, rasti I familjes që u doq banesa në Labinot Mal meriton të merret seriozisht prej tyre dhe personave që kanë mundësi të ofrojnë mbështetjen e tyre. Biz okul aile birliği olarak öğrencilerimizle beraber Ne morëm një vendim që duke me pjesëmarrjen edhe të familjeve dhe të nxënësve, t'u bëjmë një ndihmë të vogël sa kishim mundësi. Të ne shohim me këndvështrimin e një detyrim minimal njerëzor për familjet që janë në nevojë. Ne mendojmë që do kemi edhe ndihma të tjera në vazhdim. Ne na informuan nga këto të komunës këtu në Elbasan dhe vendosim që të bëjmë një ndihmë të tillë. Kjo është një formë solidariteti dhe një traditë e vjetër e shqiptarit që në fatkeqësi duhet të ndihmojmë njëri tjetrin. Edhe në këtë kuadër, nga kontributet e mësuesve, të nxënësve dhe disa materiale që kishte vetë shkolla, u grumbulluan dhe do të nisen atje duke ja dorëzuar edhe kryetarit ose kryeplakut të fshatit. Sakaq kryeplaku I fshatit Ben, ku dhe jeton familja së cilës ju doj shtëpia, falenderoi donatorët dhe bëri apel që institucionet shtetërore të tregojnë më tepër vëmendje ndaj rasteve të tilla, të cilat klasifikohen emergjente. Si morëm njoftim për fatkeqësi në familjes Petrit Ruçit në fshatin Ben, me I herë në njoftum prefektorin, kryetarin e komunës, dhe këta bën të mundur me këto ndihma falenderojmë dhe zotin Jakub Beu, që Në të marrë këto ndime, falë ndimës, bashkëpunim edhe me nxënësit e shkollës edhe me stafin drejtues. Shtëpia 55 vjeçarit Petrit Ruçi nga fshati Ben në Labinot Mal u doq aksidentalisht në fillim të kësaj jave. Familja në fjalë ka mbetur në hapësirë pasi banesa tashmë ka dalë jashtë funksionit. Bashkimi Evropian ka vendosur të zgjasë edhe për këtë vit afatin e operacionit Triton, I cili parashikon dërgimin e mjeteve detare ushtarake në ndihmë të Italisë për të parandaluar valën e emigrantëve të palishëm nga vendet e Afrikës Veriore. Pavarësisht se efektiviteti I kësaj nisme shumë I dyshimt, operacioni Triton është për momentin mundësia vetme. Vendet e Bashkimit Evropian veçanërisht pas shfaqjes së Shtetit Islamik edhe në Libi janë bërë tashmë më të kujdesshme ndaj sigurisë së kufive detare në jug të rajonit. Shfaqja e shtetit islamik në Libi dhe kërcënimi I tyre I hapur kundrejt Evropës ka detyruar bashkimin evropian të ndërmarrë zgjatjen e afatit të operacionit Triton në ujërat e detit Mesdhe. Operacioni Triton parashikon ndërtimin e një muri mbrojtës parandalues kundër hyrjes e emigrantëve të palishëm nga vendet Afrikës Veriore në territorin e bashkimit evropian. Vendet e Unionit kanë detyrimin të dërgojnë mjete ushtarake për të penguar trafikun klandestin të njerëzve. Por fondet e vëna në dispozicion për operacionin Triton janë fare të vogla. Bashkimi Evropian do të disbursojë vetëm 3 milion euro në muaj për mbajtjen e këmb të flotës detare, një fond I pamjaftueshëm ky duke pasur parasysh fluksin e madh të anijeve me refugjat klandestin. Vetëm gjatë 2 ditëve të fundit në brigjet italiane kanë zbritur afro 3000 klandestin,
të gjitha ardhur nga Libia. Italia është vënë alarm se ndoshta mes tyre ka edhe të infiltruar nga militantët e shtetit islamik. Ndonë se para disa javësh, Bashkimi Evropian ishte duke diskutuar ndërprerjen e operacionit Triton, duke e konsideruar atë si të pasuksesshëm pasi nuk arritet të ndaloj fluksin e emigrantëve, tani gjërat kanë ndryshuar. Operacioni Triton do të vazhdoj, ndërkohë që përgjigjet ndaj thirrjeve të Italisë për shtimin e fondeve dhe të pranisë ushtarake të vendeve të tjera të Bashkimit Evropian kanë qenë disi të vakta. Gjendja ekonomike e Bashkimit Evropian ka detyruar ndërmarrjen e shkurtimeve në shumë drejtime dhe gjasat janë që këtë emergjencë të shtetit islamik në kufijtë e Evropës, Italia do ta përballojë vetme. Do të kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Në përgjigje të iniciativës së Bashkisë së Barit, edhe lojtarët dhe stafi drejtues i klubit të futbollit të qytetit janë bërë pjesë e fushatës për një qytet të pastër. Ata janë bashkuar nxënësve të shkollave, punonjësve të administratës publike dhe vullnetarëve të ndryshëm për të pastruar hapësirat publike të qytetit. Madje mirëmbajtja e një prej sheshëve të qytetit është marrë nën kujdestari nga ekipi i futbollit. Klubi i futbollit Bari 1908 ka marrë në patronazh sheshin e lagjes Madonela në Bari, duke u përgjigjur kështu thirrjes së bashkisë për të marrë pjesë në fushatën për pastrimin e qytetit. Pak muaj më parë, kryebashkiaku i Barit Antonio Di Caro shpalli iniciativën e tij për një Bari të pastër, rreth së cilës u mblodhën shumë organizata, institucione publike dhe private, nxënësit e shkollave të tjerë. Së fundmi pjesë e saj u bën edhe lojtarët e klubit të futbollit, duke dhe ngështu shembulin e tyre për të gjithë shpërdarësit, por jo vetëm. Lojtarët dhe stafi teknik kanë dalë së bashku në bashkëpunim edhe me bashkinë e një prej gjimnazeve të lagjes Madonela, duke pastruar hapësirat publike të zonës. Drejtuesit e klubit të futbollit të Barit kanë bërë të ditur se pjesëmarrja e tyre në këtë iniciativë të bashkisë është pjesë e përgjegjësisë së tyre ndaj qytetit ku jetojnë dhe shoqërisë në të cilën bëjnë pjesë. Nga ana tjetër, futbollistët, duke qenë edhe shembull për të tjerët e veçanërisht për të rinjtë, janë një model i mirë për të ndjekur. Qëllimi i fushatës së Bashkisë së Barit është jo vetëm pastrimi i qytetit, por edhe ngulitja e një edukate qytetare për ta mbajtur pastër mjedisin si një nga shtyllat për të garantuar jetë më cilësore në komunitet. Ekonomia e Greqisë tashmë mund të marrë frymë disi më lirisht pasi Athina dhe Bashkimi Evropian arritën një marrëveshje për shtyrjen e afatit të shlyerjes së borxhit. Afati i fundit për këstin e radhës ishte data 28 shkurt dhe në mungesë të një marrëveshjeje, Bashkimi Evropian do të pezullonte kredin, gjë që do të kishte pasoja fatale për Greqinë. Pavarësisht se Athina ka bërë të ditur kundërshtinë e saj me kushtet e marrëveshjes, shtyrja e afatit ka krijuar hapësira për vazhdimin e negociatave. Greqia do të ketë edhe 4 muaj të tjerë në dispozicion për të zgjeruar afatin e paketës së ndihmës financiare. Marrëveshja mes Greqisë dhe Eurozonës është arritur. Marrëveshjen e konfirmoi kreu i Eurogrupit Deisel Blum. Ai tha në një konferencë për shtyp se ministri grek i financave kishte siguruar se vendi i tij do të shlyejë të gjithë borxhin që u ka kredidhënësve ndërkombëtar. Ndërkaq ditën e hënë Athina do të paraqesë edhe listën e reformave që do të përmbyllin paketën aktuale. Pas arritjes së kësaj marrëveshje me rëndësi për shtetin grek me Eurozonën për zgjatjen me 4 muaj të ndihmës financiare, Greqia angazhohet të zbatojë një sër reformash për të kënaqur kreditorët. Ditën e hënë një listë e re do t'u paraqitet nga ministri grek i financave homologëve të tij europian. Yannis Varoufakis deklaroi se do të punojë ditë e natë për të hartuar listën, ndërsa e cilësoi periudhën 4 mujore një mundësi për të rindërtuar marrëdhënie të reja me Europën dhe Fondin Monetar Ndërkombëtar. Do të paraqesim në formën e tabelave një listë reformash që duhet të bëjmë për 4 muaj të ardhshëm. Institucionet do t'japin mendimin e tyre të martën ose të mërkurën, theksoi Varoufakis. Ai ka bërë me dije më tej se Greqia nuk ka përdorur kërcënime dhe as ka mashtruar gjatë bisedimeve në Bruksel. Pavarësisht marrëveshjes për zgjatjen e ndihmës, që ministri e cilësoi hapin e parë në një drejtim të ri që e nxjerr vendin nga izolimi në Europë, do të duhen muaj të tjerë negociata përpara se të qartësohet nëse ekonomia dhe financat e vendit ndodhen në rrugë të mbarë.
Gjermania dhe Franca i kanë kërkuar Rusisë që të mos nxisë prishjen e armpushimit nga ana e rebelëve separatist. Në të kundërt, Bashkimi Evropian do të marrë në konsiderat vendosjen e sanksioneve të reja shtesë ndaj Moskës. Zyrtarët Ukrainas në Kiev fajsojnë rebelët për shkëmbimet e zjarrit dhe deklarojnë se Rusia vijon t'i furnizojë ata me armë të rënda. Megjithatë, Moska i ka hedhur poshtë akuzat që janë drejtuar asaj. Sërish luftime në Ukrainë, ndërkohë që Rusia merr paralajmërim për sanksione shtesë. Në një konferencë shtypi që dhan ditën e shtunë në Paris, Merkel dhe Hollande, ata kanë paralajmëruar se do të vendosin sanksione të reja për Rusinë, nëse marrëveshjet e Minskut për stabilizimin e situatës në Ukrainë nuk janë zbatuar siç duhet. Në fjalën e tij, presidenti Francës Hollande ka thënë se çdo vend që nuk respekton marrëveshjen e Minskut kërcënohet nga sanksione të reja. E ndërkaq, dy kryetarët e shteteve dhe udhëheqësit e Ukrainës dhe Rusisë nënshkruan marrëveshjen më datën 12 shkurt për arritjen e armpushimit dhe stabilizimin e situatës së luftës në Ukrainën lindore, duke pretenduar që të fillojë me një armpushim të qëndrueshëm. Armpushimi i cili hyri në fuqi më 17 shkurt nuk është zbatuar nga të dyja palët siç u ra dakord. Të dy palët në konflikt fajsojnë njëri tjetrin për sulme. Ukraina nga ana e saj fajson rebelët se kanë shkelur armpushimin 50 herë. Nga ana e tyre, forcat rebele proruse mbrohen duke thënë se trupat ukrainase e kanë shkelur armpushimin 20 herë në 24 orët e fundit. Sipas një zëdhënësit të ushtrisë ukrainase, i cili bën me dije se separatistët prorus që luan në drejtim të opozicioneve të Ukrainës gjatë natës së kaluar, në një kohë që vetëm 5 ditë kanë kaluar nga hyrja në fuqi armpushimit. Po si pas këti zëdhënësi, a i ka bërë me dije se rebelët i kanë përqëndruar sulmet në afërsi të Donjetskut duke bombarduar një fshat në perëndim të vendit. A i deklaroi se edhe një tjetër fshat në afërsi të qytetit Port Mariupol u godit me artileri dhe predha gjatë natës. Zëdhënësi ushtrisë tha se Rusia po vazhdon të dërgoj pajisje ushtarake në Ukrainë, përfshirë këtu tanke në drejtim të Novoja Zovskut, një qytet nën kontrollin e rebelve pranë Mariupolit. Edicion informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.